qet Bora Zemani nga këto foto që i kam publikuar ku ka dalë vite më parë. Bora Zemani është kthyer në një nga moderatorët më të përfolura të momentit, shkak kjo fame e programit që po bën shumë buj. Së fundmi, në rrjete janë qarkulluar disa fotografi të Bora Zemanit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Si dukej para shumë vitesh, në krahasim me tani shihet qartë ndryshimi i saj, ku bëri që shumë djegës të saj të dëshpërohen. Ndryshe emisioni u dhëhequr nga Bora Zemani është kthyer në programet me shikueshmëri më të lartë.